Sot këtu në Tiranë, briti diplomati amerikan Filip Riker, i cili zhvilloi një takim që ka përfunduar tashmë me kryeministin Edi Rama dhe pas pak do të takohet edhe me kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha. Ne kemi në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin ton Muhamet Veliu. Muhamet, përshëndes. Cila është agjenda dhe temat e takimeve të zotit Riker në Tiranë? Ilir, ka vetëm pak minuta që ka përfunduar takimi mes kryeministrit Edi Rama dhe asistentit të sekretarit të shtetit për byron e Euroazis Filip Riker. Deri këto momente, as kryeministria dhe as ambasada amerikane në Tiranë nuk kanë dhënë detaje se çfarë është biseduar dhe çfarë më konkretisht zoti Riker mund t'i ketë kërkuar kryeministrit Edi Rama. Këto momente, zoti Riker ndodhet në selinë e Partisë Demokratike, ku është duke zhvilluar një takim me kreun e kësaj partie, Lulzim Basha. Më pas, zoti Riker do të ketë një drekpune me shefen e diplomacisë shqiptare, Olta Gjaçka. Dhe pas kësaj vizite disa orëshe në Tiranë, zoti Riker do të ulëtojë drejt Maqedonisë së Veriut, nga ku nesër ai do të marrë pjesë në konferencën Rruga e Prespës. Kujtoj Milir që zoti Riker në vitet 2008-2011 ka qenë ambasador i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Maqedoninë e Veriut. Ai është një njohës i mirë i çështjeve dhe problematikave që ka në Maqedoni, po ashtu dhe në të gjithë rajonin. Nëse do të bëjmë një koment të shkurtër të kësaj vizite në Tiranë, do thoja Ilir që kjo është në vazhdim e interesit të shtuar të administratës së presidentit Joe Biden për Ballkanin Perëndimor. Kemi parë kohët e fundit një intensitet dhe veprime konkrete të administratës së presidentit Biden në raport jo vetëm me Shqipërinë, por edhe me vendet e Ballkanit Perëndimor. Kjo do të thotë që për Shtetet e Bashkuara të Amerikës Ballkani Perëndimor tashmë gëzon një vëmendje të veçantë në një kohë kur Bashkimi Evropian ka dështuar disa herë me veprimet dhe politikat e saj për ta afruar rajonin ton mëtej në Bashkimin Evropian. Pikërisht ky lloj vakumi dhe kjo lloj neglizhence ndaj Ballkanit Perëndimor do thoja që po merr në konsiderat dhe këtë e tregon angazhimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës jo vetëm me retorik politike, por dhe me projekte konkrete, ekonomike apo edhe në aspektin ushtarak, siç ishte edhe stërvitja Defender Europe që përfshiu jo vetëm Shqipërinë, por dhe të gjithë Europën. Kaq për momentin, Ilir, jemi në pritje të mësojmë nga kryeministria apo nga ambasada amerikane se çfarë ka kërkuar konkretisht zoti Riker në takimet me kryeministin Rama apo dhe me shefin opozitës Lulzim Basha. Muhamet, falenderoj për këtë lidhje drejt për drejt.